Përshëndes të gjithë dhe dhe mirëse vini jo vetëm mod në këtë ditë të shtunë kemi shumë personazhe dhe ne sot do të flasim për mod shumë dhe për mod kryeqyteti të bukur. Ndjek. Saktësisht Tirana kryeqyteti modës ka qenë që në vitin 2006-2007. Unë ja bëra ftesën Enedës dhe ka qenë një moment kur po aludohej që po thuaj Eneda është tatzën apo nuk është tatzën. Ai përqafim nuk ishte vetëm për nënën time, por ishte në një formë apo tjetër ishte një përqafim që i dhash të gjithë pranishërmve. Dija që Ramazani ishte një muaj i shenjtë, por ndërkohë që në kohë normale shkoja edhe në kishë. Nata e kadrit është një natë tepër e veçantë, shumë e rëndësishme, domethënë Zoti gjithsesi thotë që ajo është më e mirë se sa 1000 muaj. Secili njerëz që ka agjëruar ka detyrim për të dhënë sadakan e fitrit. Është një komedi e lehtë nga Neil Simon, siç e ka thënë ai vetë, komedia është e lehtë, por martesa është e vështirë. Është e çuditshme se si ky fenomen domethënë është gjithmonë aktual. Duhet për të falur njerëzve nota dashurie, pa fund. Edhe mua mi për shumë dashuri. Është pritur shumë mirë. Dhe kur flasim për mod, javën e shkuar, patën të prezentuar në televizionin Klas, filatën e radhës, të stinë se joni peqit edhe. Ishte pikërisht ajo filat që e tregon Tiranën si kryeqytetin e modës. Një stil fantastik, unik i cili vjen vetëm nga joni peqi, që na çon her pas here edhe në retrospektiv. Por teje të original, e ndjekim së bashku. Nën magjinë e dritave të një skene madhështore, mes copëzave e materialeve të ndryshme, modele, stil, elegancë, Joni Peçi vjen me koleksionin e tij të ri për vitin 2025. Tirana, kryeqyteti i modës, me artin e Joni Peçit, u shfaq pikërisht kështu. Përpara se të shkojmë në prapaskenat e kësaj mbrëmje magjike, Joni Peçi na është bashkuar në Jo Vetëm Mod, ku na ka treguar më tepër sa i takon kësaj sfilate, përgatitjes e gjithçka e tjetër. Jon, Tirana, kryeqyteti i modës. Pri sa kohë që e ke markuar kështu? Ka shumë kohë që e ka markuar kështu, po eksaktësisht Tirana kryeqyteti i modës ka qenë që në vitin 2006-2007, kur unë fillova dhe realizova Tirana Fashion Week-un e parë, ku ëndra ime është po e njëjta dhe tani pas kaq vitesh, që dua me se zbën që ta kthej Tiranën kryeqytetin e modës dhe të jetë në kalendaret e të gjithë agendave. Dhe duke e filluar nga sfilata jote me një koleksion të mrekullueshëm, jo. Duhet thënë që ishte një super koleksion dhe sigurisht që të sillte her pas here edhe të shkuarën tënde, por edhe të ardhme, le të themi, edhe të tashme njëkohësisht. Është një koleksion ku un kam ripeshkuar modele të ndryshme që kam bërë gjatë viteve, i kam ripërpunuar sërish dhe i solla në dimension tjetër në një sfilat haute couture që prezanton vitin 2025. Këtë koleksion me pak fjale kam bërë për shefin tim. Për shefin tënd. Dhe është vërtet e bukur, duket shefi në fakt sa i përket koleksionit. Kam bërë me vërtet për shefin tim sepse që në momentet e para dhe me stafin dhe me bashkëpunëtorët e mi të ngushtë, kam thënë stop, në këtë koleksion do të bëj një gjë që më prezanton mua dhe do të bëj diçka që më pëlqen mua dhe që të më japë emocion. Sa copëza veshësh ishin në këtë koleksion? Ishin mbi 100 veshë që janë prezantuar, disa prej tyre nuk arritëm në kohë që të prezantoheshin dhe të dilnin të gjitha, po thuaj se një pjesë e mirë e modelëve, 80 modelët kam patur po thuaj se gati nga 2 veshje. Ngjyra bardh e zezë, ngjyra bardh e zezë, kuqe, grimca të vogla jeshile. Po. Dhe një ngjyrë portokalli që duke edhe spikaste ndërtuar midis të kuqes dhe të gur njëkohësisht kishim pika. Un futa puat. Puat janë pikat, janë ngjyra, janë copat e mia të preferuara, por në këtë moment i vendosa që të ishin puat e
thurura me materialet e tantellave dhe tylit. Transparenca ishte, sepse ishte sensualiteti i gjithë sfilatës, përsa i përket. Unë transparencën e vendosa jo vetëm tek femrat, por dhe tek meshkujt. Po, tek meshkujt, isha luajtur me detajet e transparencës. Por përsa i përket puave, pikave, unë e kisha futur dhe në geta, ishte futur dhe në trupore, ishte futur dhe në fustane, sepse është një material shumë komod, është tendenca e fundit e vitit 2025 që është duke ardhur. Peshherë në puati shikojmë në tekstura, në materiale seta, por në këtë moment unë isola krejtësisht ishte në ndryshe. Një tjetër element i sfilatës ka qenë edhe paltot, që ndoshta nuk i kemi parë në vitet e tjera. Po, unë ndërthura shumë element, paltot në formë pardesyje, të sjellë në materiale si kashmir, por dhe në materiale sete, mëndafshi. Pardesyjt e mëndafshit mund të vishen dhe mund të mbahen në një mbrëmje vere shumë natyrshëm buzdetit dhe mund të jenë shumë interesante. Gjë që kam patur një pëlqyeshmëri nga njerëzit, nga të ftuarit dhe jo vetëm. Për të përshtatur me koleksionin, edhe skena një element të tjetër ndësishëm dhe kyç, ishte e kuruar deri në detaj. Një koleksion që priten me një skenë madhështore, e ndryshuar plotësisht, ajo është skena e Dielës Shqiptare, apo jo? Skena e të Dielës Shqiptare, ku për vite me radhë na është vendosur në dispozicion dhe unë falenderoj klanin dhe Ardit Gjebren për gatishmërin për të na ofruar mundësin për të realizuar aty. Mjeshtria e Gerardina Spozës dhe Digiprintit bëri të vetën që u transformua krejtësisht kjo sken dhe u bë në një mënyrë ku nuk ishte asnjë lloj ndryshimi me sfilatat e mëdha botërore. Jo, ishte koncepti yt. Koncepti im në veshje, koncepti im në skenografi, koncepti im në mënyrën se si do të hulen njerëzit. Pa ka shumë koncept në çfarë do lloj gjëje. Ne e kuptoj. Por pse theksova këtë gjë? Mund të kesh koncepte dhe idera shumë të bukura, por duhen njerëzit e duhur ato që të mbështesin dhe ta realizojnë. Do doja të falenderoja dhe Indrit Mertirin, sepse ka qenë si kumbar në këtë sfilat, kur na ka ndihmuar dhe ka vënë në dispozicion të gjithë veten e tij. Në këtë pasarel, të veshur me Joni Peçi, nuk munguan as personazhet publik për të cilët Joni tregon se përse nuk përfshiu më tepër. Personazhe publike gjithashtu përfshiven në këtë sfilat, ndërto ishte Bert Dumani, ishte Albert Dumani, ishte Jang Zerka, ishte Enida Tarifa, personazhe të tjerë që nga X Factor që ishin të pranishëm. Mendova ta limitoja gjithçka për sa i përket personazheve publik të Shqipërisë, sepse do doja që ata të ishin të ftuar dhe ta shijonin me të vërtetë, ta shijonin me të vërtetë ashtu siç e shijuan atë mbrëmje aq magjike. Mos kishin ai shumë presion, dhe mos kishin presion që të dilnin në sfilat. Si a bërë ftesën e Nedës që të dilte të çift, është dalja e tyre parë në çift? Unë ja bëra ftesën e Nedës dhe ka qenë një moment kur po aludohej që po thuaj e Neda është tatzën apo nuk është tatzën? Jo, nuk është tatzën. Por unë them që nuk është tatzën. Ti e thua, e konfirmon që nuk është tatzën? Jo, nuk e konfirmoj, po mendoj që nuk është, sepse do të kishe patur probleme gjatë sfilatës në rast të se. E ftova dhe Eneda bashkë me Gentin e pranuan me kënaqësi shumë të madhe ftesën. Nuk ishin dalë ndonjëherë në sfilatën time, as Albert Dumani nuk ishte dalë në sfilat, as Jang Zerka, dhe që kështu bëra të trekëndshin e Bermudës. Ishte shumë e bukur, vetëm kjo më kishë ngelur pa bërë një jetë. Mirë po, me sa duket, ishte momenti dur. Me një kuriozitet edhe kënaqësi të jashtëzakonshme, e kemi mbajtur sekret deri tani. Për mua ishte era parë. Kuptohet që negociatore dhe iniciatore për këto është Eneda. Sepse mendoj që mund t'ishte bërë edhe një model shumë i mirë. Edhe, përveç se unë nuk kënaqa shumë, plus që me Jonin absolutisht nuk mund dalësh keq, na i është i kujdesshëm me çdo detaj. Mund ta them me plot gojën që ka qenë një sfilat në të gjitha detajet e rangut ndërkombëtar. Eksperienca ime si modelisht, ta them, unë kam shkëlqyer më duket, nuk e di, era e parë, por s'kisha emocione farë. Unë gjatë gjithë edicioneve që janë të X Factor i vishem të Joni, kështu që pa tjetër unë thash po, pse jo.
Thashta provoj edhe unë një herë, për herë të parë isha model në Joni Peçi Fashion Show, e shijova shumë, ishte emocion, në fakt, çuditërisht mendoja që ishte diçka e lehtë, po jo, edhe të bësh modelin kërkonte përgjegjësi, kërkonte shumë punë, ne kemi 2 ditë që punojmë, që bëjmë prova. Jam veshur shpesh në evente të ndryshme televizive nga Joni Peçi, por këto ishin veshjet më të veçanta, pjesat e koleksionit të ri të Jonit. Eksperienca ime parë si model. Nuk e prisja fare kur mora ftesën e parë, përgjigja ishte heshtje. Në sekondin tjetër direkt pranova sepse një nga pasionet e mia të tjera është modelingu edhe fashion. Veshja është spektakolare, është fiks ajo që preferoj dhe unë kur jam në skenë. Ka qenë një punë e gjatë, Jon? Është një punë e gjatë, sepse të bësh një gjë që dhe ta quash hot couture do tjetë me plot fjallën hot couture. Dhe kur bëhet fjallë për hot couturin, puna është normalisht shumë e gjatë, sepse gjërat, pjesa më e madhe e gjërave, qëndisjet, qepjet, janë pjesë që nuk realizohen vetëm me makinën qepse, por duhet realizohen dhe të bëhen me duar. Ndryshe dhe nga vitet e tjera, këtë entuziasm e kam parë dhe ke bashkëpunëtorët e mi. Të gjithë thonin Jonin si kjo cilat nuk e bërë ndonjëherë. Duket sikur nuk ke konkurrencë. Kam qenë dhe jam shumë relaks për sa i përket kësaj gjëje. Unë thjesht bëj pasionin tim, dëshirën time, ëndrrën time të fëmirisë që po e kthej në realitet. Një stilist që me krijimet e tij të godet me njëherë sa po shë veshjet e punuara nga ai, por jo vetëm e veshjet. Në këtë mbrëmje, Joni Peçi goditi zemrat e të gjithve me një moment kulmor në fund të sfilatës së tij. Një moment tjetër emocional ishte edhe dalja jote, Joni, sepse gjatë kalimit tënde kishte edhe përqafimi me mamën. Kjo ishte një gjë krejt rastësore, çuditërisht ndryshe sepse ime om shpeshherë nuk preferon që të dali dhe të jetë në qendër të vëmendjes, dhe unë pretendoja që do ishte ulur diku me një fjalë në një rresht mbrapa. Kështu, po për këtë duhet të falenderoj Andeta Radin që e ka bindur që të ulej. E ka bindur që të ulej dhe të ishte e pranishme aty në rreshtin e parë. Dhe një moment kur dal në midis të gjithë dritave dhe emocioneve të shfaqjes dhe për ulësia për t'i falendëruar të gjithë njerëzit që ishin aty të pranishëm, ajo energjia apo ai engjulli mbrojtës më të roqi energjinë dhe më të roqi shikimin drejt rreshtit në fund. Si u ndjeve kur e pe atë moment aty? U ndjeva shumë emocionuar dhe u ndjeva për ta përqafuar më sigurisht. U ndjeva ai përqafim nuk ishte vetëm për nënën time, por ishte në një formë apo tjetër ishte një përqafim që i dhash të gjithë pranishërmve. Një njeri që e ka mbështetur në çdo hap dhe që sot ndihet krenare më shumë se kushdo, teksa e sheh gjithnjë më të suksesshëm, është nëna e tij e cila mes emocioneve na tregon më shumë për lidhjen e saj me Jonin dhe gjithashtu edhe se si ishte sfilata e tij. Gjithmonë unë nuk jam zhgënjur me atë. Edhe gjithmonë kam pritje lartë më lartë dhe akoma do pres lartë më lartë. Jam është një kënaqësi shumë e madhe. Njeriu duhet të jetë optimist. Gjithçka bëhet me mund, me dërzë gjithçka bëhet. Nuk diskutohet që e kam për krah, po idejat ai gjithmonë i merr vet, po merr dhe ide nga unë. Kësaj sfilate, çfarë ndodh zakonisht? Veshjet dalin në shitje, bëhen të reja? Veshjet fillohen dhe shufishohen sipas kërkesave apo për masave trupore që janë. E tani do të zhvendosemi pak në prapaskinat e asaj mbrëmje, ku modele e model nga shumë vende si Mali i Zi, Serbia e jo vetëm, janë mbledhur për Joni Peçin, ku teksa grimoheshin, jo vetëm mod ka marrë përshtypjet dhe emocionet e tyre. I'm very happy to be here. Jam shumë e lumtur që jam këtu dhe për eksperiencën me këtë stilist dhe eventin. Ne kemi 2 ditë që përgatitemi. Kjo është hera e parë që punoj me Jonin dhe jam shumë e lumtur për këtë. I'm very happy about it.
Unë jam nga Turqia, po jetoj në Malin e Zi. Të jesh këtu si model është një eksperiencë shumë e mirë, shoh një produksion fantastik dhe ndihem me fat që jam pjesë e gjithë kësaj. Kështu ndihem si një princ. Të veçanta janë edhe këto shirita kur jam duke ecur. Ndihem më i sigurt dhe më duket sikur po fluturoj. This is my first event and I'm quite Është hera ime parë këtu dhe po shoh nivelin e lartë të këtij produksioni. Mendoj se është shumë bukur. Shoh nivele të ndryshme, forma të ndryshme dhe fytyra ndryshe gjithashtu. Dhe më duket një mundësi shumë mirë edhe për modelet e rinj si unë. Kjo është një nga veshjet që kam, pasi kam dy veshje dhe tjetra është e bardhë. Nuk mund të mungonin kursesi modelet që prej kohësh kanë punuar me Jonin. Me Jonin unë kam filluar karrierën time që 14 vjeç. Është artist i kompletuar edhe çdo gjë që bën ai është diçka shumë e bukur edhe s'vjet në dyshim. Fillimisht në modeling, po pastaj vazhduam edhe me pjesën e këngës, domethënë në çdo videoklip timin Joni është mbrapa ati si creative director edhe për veshjet e mia dhe për çdo gjë tjetër. Luku im është ky, një palto e gjatë dhe ngrohtë, edhe gjitha e mbuluar, por që duket që është shumë Joni. Ka ime më e fortë, mendoj se ka qenë ai vetbesimi i madh që kur dija në skenë thoja jam unë dhe askush më. Kam bashkëpunuar shumë herë me Jonin, kam qendër modelet e para, që në 2007-2008 kemi filluar të bashkëpunojmë tek Tirana Fashion Week. Unë jam që në vitet 2007 kam filluar, po ca vite që jam shkëputur, se jam bërë dhe mama, kam të vajza, kam një tjetër. Dhe kjo sfilata e sot, me të më thënë është si një reunion për mua, me Jonin, me disa nga modelet që unë njofë, është një veshje që ndihem shumë rahat. Edhe modele e model të tjerë të rinë në këtë eksperiencë kanë treguar më tepër për veshjet e tyre dhe jo vetëm. Unë të vesh sot një veshje edhe jam shumë lumtur të bënd pjesa tek Joni Peqi. Është era parë që parë unë bashkëpunoj me Joni Peqi. Gjithë veshja është shumë e bukur edhe më pëlqeu gjithë veshja edhe imja edhe që parë pash tek goca. Kam qenë edhe vjet tek po kjo sfilatë e Jonit. Është shumë qefti, është pjesë e këtij eventi që organizoi Joni. Një veshje, është e zezë. Ka shumë elemente të bukura që ndërthurën fiks fare. Është hera parë që bashkëpunoj me Jonin, me të drejtën, ama si eksperiencë është që ngelet mendje gjithmonë. Kënaqësia është tepër e madhe që merresh me persona të këtij lloj niveli. Do kem vesh dy lloj fustanësh, një që është i shkurtër dhe një që është i gjatë deri në fund këmbëve. Të dyja janë të zeza, njëra është pak e hapur, ndërsa tjetra është e ngushtë sipas trupit. Un kam 10 vite që punoj si modele. Me Jonin është hera e parë që bashkëpunoj dhe jam shumë e lumtur, ndihem shumë mirë dhe gjithë puna me të është shumë e thjeshtë, shumë e lirshme, ai është shumë i thjeshtë kur punon me të. Kam dy veshje sot, kam këtë që kam veshur tani dhe kam dhe një body të bardhë me një tyl shumë të bukur sipër. Të bardhin e kam pak më shumë me rak, është dhe i preferuari. Nga tipari që duhet të theksoj më tepër, tek ai që do të dukej më natyral, grimierët gjatë përgatitjes së modeleve kanë treguar disa tendenca të fundit. Gjithmonë kënaqësi që për gjithë pjesëmarrjen me Joni Peqin. Këtë vit ai zgjodhi që gjithë grimi të ishte i pastër, duke treguar gjithë bukurinë femërore, duke nxjerrë në pa shumë syt edhe pak buzët. Këtë vit është viti i dytë që bashkëpunoj me Joni Peqin. Jam shumë e kënaqur. Ky është bashkëpunimi i parë që bëj në një sfilatë të Jonit. Kam punuar në fakt jashtë në Milano, edhe të vinë në Shqipëri, domethënë të bëj një sfilatë të këtij niveli. Na bën me vërtet krenare, sepse ke mundësi domethënë që të krahasosh edhe se sa shumë ka ecur fashioni shqiptar, edhe me sa pasion punojnë gjithë njerëzit këtu, kështu që është eksperiencë unike besoj. Do të syt janë shumë ekspresiv, është ajo që shikon në impaktin e parë edhe në ekran, edhe ajo që kap kamera.
është ekspresiviteti, modelja shpreh ato që ndjen, kështu që ky besoj syt janë gjëja e parë që unë shikoj. Në krye të detyrës, ky është vitimi i dytë që po bashkëpunoj me Joni Peçin, është filata e dytë që po bëj. Jam shumë emocionuar. Këtë vit kemi zgjedhur një look që është sa natyral, po aq edhe ekstravagant, siç janë dhe veshjet e Jonit. Modelet shqiptare, definitivisht. Më pëlqen shumë pjesa e bazës, e skinit edhe buzët. Të dyja janë ato my favorites. Për këtë sezon është mod sa më pak make-up, sa më glowy, edhe buzët si cherry, buzët shumë si pink, kuqe, me një kontur të lehtë. Ato janë, do me thënë, gjë që tregojnë sa më afër naturales. Po në syrin e fotografëve, si ishte kjo sfilat? Ishte një gjë shumë e veçantë, shumë dinamike, edhe me thënë drejtën, e gjitha i qik vetën si kletë, se nuk i kapa do të gjitha ato levizet e modeleve, ishte shumë dinamike e gjithë sfilata dhe një bravo e madhe për Jonin, sinqerisht. Se nuk, do më thënë, gjithmonë më surprizon me këto sfilatat e veta. Kemi një kimi, do më thënë, që na lidh, na i kuptem mendimet njëri tjetrit. Me syrin e fotografit, do më thënë, më duk një gjë shumë korrekte, shumë, do më thënë, qoftë në ecje, qoftë në pozim, qoftë në të gjitha, do më thënë. Kemi bashkëpunuar edhe që në 2008 në fatikisht, sepse kemi jetuar të dy në Itali, kështu që nuk është era parë. Na bëhet gjithmonë qefi që ka sfilata këtyre për masave, qoftë edhe për stilin, për veshjet, për modelet që marrin pjesë, për organizimin, çdo gjë është perfekte. E pasi ndoqëm sfilatën, të ftuar që e kishin shijuar, por edhe ata që ecën në pasarel, tregojnë për shtypjet e tyre. Për mua ka qenë një nga sfilatat më të bukura që unë kam parë. Mos them më e bukura dhe absolutisht më e arrira Joni Peçi. Tema e kësaj sfilate ka qenë Tirana, kryeqyteti i modës dhe vërtet sot sikur u dëshmua me këtë sfilat, kishte klas, kishte stil. Isha duke menduar cila nga veshjet mund të ishte për klip, doli që duhet të bëja 10 klipe duke i parë të gjitha këto veshje. Ka kohë që Joni e ka bërë Tiranën kryeqytetin e modës, e ka bërë spektaklin kryeqytetin e modës, ka bërë spektakle televizive, ka bërë festivalet e gjithçka tjetër. Unë vetë, përveç se na lidh miqësia, jam veshur nga Joni Peçi në daljet e mia televizive në spektaklet e televizionit Klan dhe kam një eksperiencë të shkëlqyer dhe këtë sfilat ishte vazhdimi i eksperiencave të shkëlqyera dhe uroj vetëm suksese. Pavarësisht se linjat e mia janë për stilistë që prodhojnë për oversize, po do e detyroj Jonin që të prodhojë dhe oversize në sfilatën e ardhshme. Më pëlqeu shumë sfilata, ishte e një niveli tjetër. Mbarkomtar do thoja se më pëlqeu shumë që kishte shumë prurje, jo prezantime, jo përshëndetje, jo këngë, ishte si sfilatat e huaja dhe komplimente Joni Peçit. Sa i takon modës dhe sa u takon sfilatave, sidomos viteve të fundit, duhet thënë se nuk kanë munguar qoftë edhe përmes kompeticioneve të ndryshme. E këtu mund të përmendim Muza Competition, sfilatën e Couture Awakening, apo dhe sfilatën nga dega e tekstilit në Akademinë e Arteve, gjithnjë në përpjekje për të arrir tek më e mira e mundshme. Le të themi që kemi pasur disa tentativa të rikthimit të disa sfilatave. Tentativa ka gjithmonë për njerëz që vinë nga jashtë, që vinë si special guest, të quajmë. Por duke mos e njoftur Shqipërinë, dhe pse kanë pasaporta shqiptare, por vinë në Shqipëri. Duhet jetojnë në Shqipëri njerëzit për të ardhur dhe për të bërë evente speciale. Apo e mendon një rikthim të Tirana Fashion Week? Sigurisht që e ka menduar. Për këtë është folur dhe në një konferencë shumë të rëndësishme, organizuar nga British Council dhe ambasada angleze dhe patëm një ftesë nga Universiteti i Modës Britanik, ku mendoj që nga shtatori do të shkoj atje. Pata një ftesë nga rektorët e Akademisë Modës Britanike, ku do të shkoj dhe do të shoj eksperiencën time atje dhe do të marrë eksperiencën e tyre ta sjell këtu, por jo vetëm eksperiencën, por dhe njerëz stilist që do të vinë dhe për një projekt të ardhshëm. Nuk ishim në Paris, as në Milano dhe as në New York. Ishim pikërisht në kryeqytet, në sfilatën e Joni Peçit, në nënpetkun e shkëlqimit të krijimeve të tij dhe tendencave që na presin në vitin e ardhshëm. Shpresojmë që sfilatat të nivelit të Jonit të shtohen gjithnjë më shumë, e së shpejti Tirana të ketë javën e saj të modës.
Jemi vetëm pak ditë përpara mbylljes së muajit të shenjtë Ramazanit dhe sigurisht që do të kishim miq të ftuar për të na folur për këtë muaj se si e kanë kaluar dhe kemi zgjedhur në fakt me Keshani jo vetëm mot që sigurisht nuk ka kanë për herë të parë, por do të na flasin si shkoi për këtë vit dhe për punën e tyre njëkohësisht dhe pse jo, çfarë duan ata për vitin e ardhshëm. Ndjekim. Për të gjithë besimtarët musliman, muaj Ramazanit është një muaj i shenjtë dhe një prej shtyllave në fen islame. Është muaj në të cilin besimtarët agjërojnë dhe në këmbim të sakrificës që bëjnë, ushqejnë shpirtin e tyre dhe e pastrojnë atë. Për 30 ditë, besimtarët që agjërojnë, konsumojnë vetëm syfyr dhe iftar si pas orareve të përcaktuara, ndërsa gjatë ditës, konsumi ushqimit apo ujit nuk lejohet. Ndaj ushqimet që ata konsumojnë në këto dy vakte, duhet të jenë sa më të shëndetshme. Shpesh, vaktet çelen me hurma apo me ujë, por për të na folur më tepër për këto e shumë të tjera, në Jo Vetëm Mod, na janë bashkuar disa mikesha, të cilat na tregojnë se si çelin ato vaktet e tyre, kur kanë nisur të agjërojnë, e shumë detaje të tjera për ritualet e tyre. Ta qelesh me një hurë marabia, apo me qëfar qelet? Qelet iftari, në zinë si pas të traditës së së besimtarëve musliman, është të një të gëvritit a një senat, u cili e qelte me një hurëm dhe pas hurëmës i të një gëmë në ori. Se hurëmë? Ka shumë vlera ushqyse, të shpejton prekjen e ushqimit dhe vje pa të ndjesin e ngonës. Përse një të shëgjëron? Kam vëllxat një për të agjerimin i parë, ka qëllë ku kam shumë familje. Familje në është të është praktikantë, por gjyshe ishte ajo e cila banë të agjerim, dhe unë isha dhe themi për 7-8 vjeqe, atëherë dhe shikoja gjyshe dhe thoshtë gjyshe që muaj e Ramazan, pra është muaj shtërbime. Po mendoja që po ka gjërosh, në është ta më pashme i shtërbime. Dhuratë. Shtërbime. Dhe shumë të me plot vendije dhe dëshirë, ka qënë në rezumon shumë sa 18-19 vjeqë, kur u fillova studimet në për teologi në Turqi, ka qënë shumë i veçantë agjërimi i parë, dhe të më në haroi edhe sot i kësaj dite, e shikoja si me sfit. Kiti është një diçka që pritet me shumë përshëri, pra muaj Ramazani, në çdo besimtar, por për ty, rrugëtimi im në fen islam e ka nisur në moshën 18-19 vjeç dhe atëre ka filluar praktikimi i shtyllave të islamit në mënyrë të njëpasnjëshme, derisa erdhi dhe muaj i shenjtë i Ramazanit i bekuar, atëre ka qenë muaj gusht, agjërimi im i parë. Shumë i vështirë, por koha shumë e gjatë, temperaturat e larta, mirë po dashuria ishte aq e madhe, dëshira, mendimi që ti po bën diçka shumë të bukur, po bindesh urdhrit hynor, dhe me thënë të drejtën, kur e kujtoj, mendoj që ka qenë super i lehtë. Kam agjëruar në shkollë të mesme dhe kjo më shumë nga që gjitha shoqjet e mia po agjëronin, edhe unë isha edhe unë të agjëroja, por ndërkohë që agjëroja kam pasur një rrugëtim të kërkimit të së vërtetës, do të thënë e dija që Ramazani ishte një muaj i shenjtë, por ndërkohë që në kohë normale shkoja edhe në kishë. Do të thënë unë kam agjëruar dhe kam shkuar në kishë, që kam pasur një të ka ndodhur këtë gjësimi. Kish shkoja sepse kisha ardhur misioneret në atë kohë, do kisha filluar të shkoja në kishë, pra agjërimi ishte diçka që unë kisha disa indici që nga familja që agjëronin gjithmonë, dija që ishte diçka që duhej bërë dhe edhe ndërkohë që shkoja nuk e kisha lënë. Vazhdoja domethënë ta mbaja. Agjërimin me plot kuptimin të agjërimit, duke kuptuar se çfarë po bëja, ishte mbasi unë vendosa të rikthehesha në fen islame. Ka qenë i vështirë agjërimi pa? Jo, nuk ka qenë i vështirë, sepse ti bën një gjë që më dhon me këtë ti arrin kënaqësinë e Zotit. Agjërimi është vetëm një muaj, e gjatë këtij muaji përveç sakrificës duke mos konsumuar ushqim dhe qetësisë shpirtërore që të falet, nuk mungojnë as momentet gazmore, siç mikeshat tona na tregojnë. Në
sigurisht kemi dëgjuar histori pafund të prishjes padashe të agjërimit. Kush mund të jetë në temën me nota humore që ju keni dëgjuar raste të kanë shoqë shumë të afërt. Kur më tregon herët që ka harruar, që ka gjëruar, për shkak të njerëzve po thoja, isha në avion. Edhe normalisht kur jota nuk lejohet ta gjërosh, po ishte në Turqi, ishte shumë afër dhe kishte agjëruar dhe ajo thotë vjen servisi dhe unë ha në rregull, vjen në fund të një akullore dhe përshijoj akulloren. Edhe pastaj thotë në momentin që paja akulloren se kisha mbaruar kujtuam, unë pa gjëroja, domethënë edhe e lën atë moment. Edhe kjo është e rëndësishme, po dhe këtë e kujtojmë gjithmonë edhe qeshim, ndonjë akullore ke ngrënë. Më kujtua dhe mua një situatë, vi nga universiteti, kthehem do me thëmë për në konvikt, dhe isha shumë e uritur, ndërkohë isha agjërushëm, dhe shkoj direkt tek mensa, edhe filloj të hajë, do me thëmë, pa vetë dije, sigurisht. Në atë moment, personi përgjegjës aty te mensa, thotë që nuk po agjëron, aty më kujtua, po pse ma kujton, se aq po ma haj. Dhe ishte kështu do me thëmë. Gato raste, të kaluara. Gato raste, por jo. Që kaluara me humor. Mes shumë ritualeve që kryen, nata e kadrit është nata më e rëndësishme e të gjithë muajit për besimtarët, të cilët çdo ditë më tepër po i shtojnë agjërimit në muajin e Ramazanit. Gjatë kësaj periudhe sigurisht që kemi ne të veçantë sepse e ka edhe besimtar ose jo besimtar, por që pëlqejnë që ti bën disa rite në këtë muaj të shenjtë. Nata e kadrit është një natë tepër e veçantë, shumë e rëndësishme, do me thënë Zoti i gjithësisë thotë që ajo është më e mirë se sa 1000 muaj. A duhet se më vit pas viti po ju shtohen mish, agjerojnë, ose kolegët që agjerojnë? Ne këtë vit kemi kolegët e zyrës që jemi komplet të gjithë që agjerojnë, edhe është një ndjesi shumë e bukur. Në janë dhe sofrat e iftarit ato të cilat i bashkojnë njerëzit pa dallim. Por çfarë gatuhet gjatë këtij muaji dhe a gatuajnë mikeshat tona? Çfarë gatuoni në këtë muaj të shenjtë? Ndryshoni recetat apo jeni po njësoj apo kanë ndryshuar me kalimin e viteve? Kjo pyetja nuk është për mua. Sepse unë gjatë gjithë muajit të Ramazanit ose organizoj iftare për njerëz, për kategori të ndryshme njerëzish, por edhe jam e ftuar, domethënë sidomos në këto iftare. Përgjithsisht në lëvizje. Jam në lëvizje dhe kam harruar me pak fjalë, kam harruar të gatuar gjatë muajit. Jo. Edhe në lëvizje neve shpesh këmbej me miqt tan, domethënë iftojmë, na ftojnë, tani kemi edhe pak lehtësira, ka shumë restorante të cilat ofrojnë shërbim. Si çemi ne sot këtu? Po, atë kohën që do ta harxojmë ndoshta për të gatuar, janë çojmë për të lexuar pak më shumë Kur'an, për pak më shumë lutje. Mua më pëlqejnë shumë ushqimet. Ti shijoj, më pak ti gatuaj. Po çfarë duhet të mungojë asnjëherë në tavolinë? Veç hurmave dhe ujit, çdo gjë është okay. Të jenë gjëra sa më të shëndetshme, mjafton që çdo gjë që është servuar në tavolinë të jetë prej djersës së ballit. Nuk ka pyetje ti me si e në gatimet? Unë këtë vit, me thënë të drejtën, nga që është bashkuar edhe imbir, në argjërim me kohë të plot, dhe jam munduar që ti shmang këto iftarële të themi kolektive, që të janë pak më shumë angazhues dhe të hajnë pak më shumë kohë, dhe jam dedikuar ati për ta bërë më të bukur iftarin në shtëpi. Le ta themi, pavarësisht se ka angazhim, por si ajo magjia e shtëpisë, bereqeti i shtëpisë, si tavolinave me familjen, nuk ka të krahasuar. Besimi, si ka ndikuar besimi në përditshmërinë tuaj, në jetën tuaj, në profesionin tuaj? Unë në fakt kam qenë në Amerikë për 10-11 vjet dhe aty nuk kam pasur asnjë problem. Më thënë aty ku e kam vendosur shamin për herë të parë. Ndërsa në Shqipëri, madje edhe mbas kthimit, më kujtohet në intervistat e para të punës ishin atë: "Ah, je shumë mirë, po nuk e di si do ta presin, se unë kam biznes, nuk e di si do ta presin prindrit për shembull, patrit një mësuese me shamin." Edhe në fakt ishin pak demotivuese. Megjithatë, patjetër, siç ka shembull të tij, ka dhe shumë shembull pozitiv që ajo që e kishte biznesin ishte e kriter madje dhe ai ishte, domethënë, edhe pse hezitoi një moment, pastaj marrën në telefon dhe më tha: "Shikoni, jam shumë dakord që ti të vish të punosh këtu te neve." Si e morën ti këtë rast? Unë shikoj që çdo person është unik në
në qenin e ti, pavarësisht fejës që ai ka, pavarësisht besimin që ai ka, çdo person është unik. I vetmi merak ka qenë, domethënë, kodi i veshjes në administratë, domethënë, a thyet ai kodi function, por që jo, absolutisht, domethënë, kodi... Kjo ka përcyer, sepse kodi në fakt në administratë përfshin një lloj etike përputhet me besimin, në kuptimin që përfshihet një lloj etike të veshurit dhe jo veshje ekstravagante. Rrjetet sociale ka një ndikim të madh në këndvështrimet që krijojnë, ku vjen puna tek lumi i komenteve që vërshon, duke prekur njerëz të ndryshëm. Nga eksperienca të veçanta dhe nga tregime për veten, ndodh që shpesh gratë dhe vajzat muslimane dhe jo vetëm të komentohen edhe negativisht. Përbëheni shpesh me komente ndjore, shqetësoni nga kjo të bavje? Shkurt, më thënë, përveç fakti që në internet shpeshherë shkëputen nga konteksti disa deklarata dhe bëhen virale dhe pastaj komentet janë nga më të ndryshmet, po pa u futur në thelb dhe pa dëgjuar fare intervistën se çfarë ka dashur të thotë personi. Përveç fakti që dhe interneti sot është, domethënë, pa pikë kontrolli dhe për çfarëdo lloj të mundshme, teme të mundshme, njerëzit e kanë si një lloj mënyre për të nxjerr atë lëfin e vet, baknajsitë e veta, duket e veta dhe kjo, le të themi, i ka bërë kaq të dukshme. Por për aq kohë sa këto nuk janë problem në jetën e përditshme, mendoj që janë të papërfillshme. Ti je përgjegjëse për fjalët që tu, që thua, sidomos se ti flet në emër të një komuniteti. Tu mund të dalë çdo kush dhe që nuk në raste që nuk ka debate ose diskutime në lidhje me fen, por që mund të jenë tema të tjera dhe çdo gjë është personale. Ai tha këtë. Ndërsa nëse do dali një grua që përfaqëson Islamin sepse duket sepse është me shami, atëherë çdo gjë merr ka thënë kështu dhe është kështu. Çdo njeri ka mendime të ndryshme, edhe brenda komunitetit musliman ka mendime të ndryshme për gjëra të ndryshme. Është edhe çështja e mos informacionit. Prandaj dhe lindin edhe këto lloj paragjykimesh. E për të finalizuar një muaj e gjërim, vjen edhe festa e Bajramit, e cila për besimtarët musliman është festa më e rëndësishme. Dhe kur mbyllet një muaj e Ramazanit, që jemi në ditë dhe fundit, çfarë mendoni për vitin tjetër? Ramazani në çdo besimtar e përcjell me keqardhje, me thënë drejtën. Ashtu siç e pret me padurim e përcjell me keqardhje, por është festa e Bajramit ajo e cila i gëzon, pra gjithë kjo sakrificë përmbyllet me një festë të bukur, që është Bajrami. Është festa më e madhe e besimtarve. Përpara se të arrim tek Bajrami, që është festa, duhet që të them që ne kemi dhe një lloj sadakaje që ne japim për njerëzit të cilët nuk kanë mundësi që të festojnë Bajramin ashtu siç duhet. Dhe secili besimtar që ose secili njerëz që ka agjëruar ka detyrimin për të dhënë sadakan e fitrit. Të bazë patjetër të mundësisë që ai ka, patjetër, por për persona të cilët nuk kanë mundësi që dhe ata të festojnë në mënyrë sa më të gëzueshme, sikur ne festën e Bajramit. E pas iftarit, mikeshat tona, ashtu si çdo besimtar tjetër musliman që agjëron, kryejnë edhe një tjetër ritual. Duke uruar të gjithë muslimanët për një agjërim të pranuar, nuk na mbetet gjë tjetër veç se të presim festën e Bajramit. Më afër finales se kur më parë, X-Factor Albania vjen rrugtimin duke shkuar bashkë me një pjesë të konkurentëve drejt gjysmë finales. Vetëm 4 prej tyre do të mund të shijojnë magjinë e natës gjysmë finale, ndërsa drejt faktorit X mbetet për t'u parë se kush do të shkojë në netët në vijim. Gjatë provave në skenë, aty ku ata u rritën profesionalisht duke mësuar çdo ditë diçka të re, disa nga konkurentët e mbetur në garë ne kanë treguar se si e shohin ata rrugtimin e tyre, por edhe të njëri tjetrit drejt gjysmë finales. Gjysmë finale mendoj se ka shumë shanse të shkojë Anisa, Alisi,
jetë miri dhe ose unë, ose The Chemicals. Mendoj se këtë javë largohet ose unë dhe Niki, ose The Chemicals. Kemi qenë gjithë shumë të fortë edhe se cili kemi qenë zhanëri ndryshëm, kemi qenë të gjithë specifik, unik, por nuk e prisja të ngelja. Unë mendoj që mund të jenë pjesë e gjysmë finales edhe tre emra të tjerë mund të jenë Alice, The Chemicals, Anisa. Mund të iki Niki me Kleancën, nuk jam e sigurt. Në gjysmë finale besoj do shkojmë unë Alisi, Jet dhe Kianca. Mendoj se ikët Anisa dhe Chemicals për shkak të këngëve, dhe se nuk janë në nivelin e katër të tjerëve që jemi pjesë e konkurimit. E se i takon mbrëmjes që lan pas përfundimisht nga gara X-Factor Albania u larguan Anisa dhe Chemicals, ndërsa në gjysmë finale shkuan Kianca, Jet, Alice dhe Niki. Dhe tani në këtë pjesë të tretë jo vetëm mod, do të kemi teatr, do të kemi muzikë. Komedia është e lehtë, por martesa është e vështirë. Kështu e ka prezantuar veprën me titull Plaza Suite, autori amerikan Neil Simon. Pse nuk sillen gjëra si gjitha gratë tjera që duan të duken më të reja? Kupton? Vepër e sjellë në interpretimin e Romir Zalla, Albana Koçaj, Angel Hoxha dhe Denisa Demaj, me regji të Mariana Kondit dhe Elkiana Gjipalit. Se nuk e ratisë një gjama, ka vetë më dhe ti, kemi kohë për e kërë të situar. Plaza Suite sjell historinë e dy çifteve që ndonë se me histori të ndryshme në duke, thelbi është i njëjtë dhe bëjt fjalë për tradhti. Por si e kanë gjetur veten personazhet dhe sa kanë punuar për ta sjellë këtë vepër të kompletuar? Po duhet që ti rishikoj edhe një herë të 1400 kontratat e mi që shkoj. Ishte një personazh interesant, shumë kompleks, personazhi i burrit i cili tradhton gruan. Ishte një punë e vështirë në kuptimin e zbërthimit të marrëdhënies, qoftë me gruan, po qoftë edhe me personazhet e tjera që rrethonin. E bukur është që kjo është një pjesë e cila i takon, si thua, viteve 60 dhe është e çuditshme se si ky fenomen, domethënë, është gjithmonë aktual. Deri diku ishte edhe një sfidë për të themi për mua dhe për kolegët e tjerë, në sensin që kjo shfaqje është një shfaqje e cila i përket asaj që ne e quajmë rëndom teatr dhome, në kuptimin ku publikun e ke shumë më afër dhe nuk të lejohet teatraliteti i madh. Me thënë drejtën kemi punuar shpejt, më erdhi keq në fakt për këtë. Ne jemi duke punuar me një komedi, e cila është një prodhim i produkti i teatrit Aleksandër Mojsiu në Durrës, e cila do të ketë dritën e premierës besoj nga fundi i muajit mars. E di sa çifte njoh fund që janë të martuar kaq shumë sa ne? Vetëm një shellë, çifti më i shpifur. Nga dinamikat që ndryshojnë her pas here, në varësi të atyre që kanë kaluar bashkë të dy personazhe, gjejnë veten të gjithë që e shohin. Sidomos të rriturit, flasin për njerëz që kanë një familje, kanë një marrëdhënie në familje dhe dinë shumë mirë se si evolojnë gjërat. Kjo prek edhe një problem shumë madh siç është tradhtia. Të qenit veti tretë në një lidhje është një dramë shumë e madhe, por siç është edhe kaq njerëzore, është një gjë që ne mund ta shohim kudo. Unë jam munduar t'i bëj një trajtim patjetër të lehtë, në kuptimin pa shumë drama, një grua mirë kuptuese që nuk do ta humb dashurinë, investimin që ka bërë 24 vjet shpirtëror, moral, për familjen, për të shoqen. Edhe kështu që unë e mendova sigurisht edhe me regjizoren që të ishte në këtë lloj përmasash, jo dramatike. Le të lirat me ndodhi. Le të themi për e inovimin e njohjeve të njëtë. Kjo është zjeta jote. Unë e ngritë të dodhi që filmi ju të marrë të shmimin Oscar. Për jeni? Ndihem rahat në fakt, sepse është tamam si ajo që donim ne si dhomë hoteli dhe ka qenë dhe hotelet në përgjithësi dhe unë ndjeva shumë rahat, nuk e kam problem. Roli im ishte si që patë, roli... Ne ishim miq
me Denisën pas 17 vitesh, kemi pas një njohje në gjë dhe takohem pas 17 vitesh. Edhe është ai emocioni se si do flasi, si do më kthehet, si do më pranoj. Një producent i famshëm hollywoodian si pas Murielit, por që me sa di unë ai roli im është shumë e këmbë në tokë. Po si s'ndonjë gjë? Jo, vjen deri në orën 5, vjen deri në orën 5. Ti që parëm se që këthe e në 7? Po po erdi me herë, që bëjmë? Po je, e shumë që nuk je mirë. Nuk e kërë asë gjë që dina? Bashkë kanë gjitha me rolin direkt, duke qenë se e kam shumë qef karakterin e Murielit, pa tjetër dhe komedin, por karakterin Murielit është një grua pak provinciale dhe ne i shikojmë gjatë gjithë ditës, do me thënë, shumë karakterit të ndryshme një të tila, po, edhe kisha shumë qef se e kisha shumë të letë për ta bërë. Ti do të duash maskaratë me dhe shkafe të rinë? Je një maskaratë! Kjera! Mua më pëlqen shumë komedia dhe zota gjeja gjithsesi, edhe në një teatr të madh. Elkiana Gjipali dhe aktorja Mariana Kondi që kësaj herë vjen si regjizore, na tregojnë më tepër për veprën, përgatitjet, si dhe për zgjedhjen e aktorëve. Jam detyruar që të mësoj komplet tekstin të gjithin përmendur si një monolog të tërin. Mendova personazhet, vizova karakteret, por ishin aktorët gjë që ju e patë në shfaqje që shkëlqyen duke filluar që nga Albana, Romiri, Denisa dhe Angjeli. Unë ndjeva mirë kur qeshnin, kur duar trokisnin, nuk kam për ta bërë më këtë gjë, sepse është një përgjegjësi jashtëzakonisht e madhe. Nuk mund të krahasosh me asnjë gjë në TikTok. Na mallë. Asnjë formë. Po kur isha ka që me qanë, pëse përkohëshe me sekretarët? Është një komedi e letë nga Neil Simon, që ka thënda i vetë, komedia është e letë, por martesa është e vështirë. Unë e dija që kisha dy personazhe, pra një qift të rriturish dhe një qift më të ri. Dhe ishte i letë procesi momentin që mendoje kush ishe Sam Nash apo kush ishte Karen dhe Albana me Romirin u kombinuan shumë mirë. Gjithashtu Angeli me Denisën kanë pasur dhe role të tjera bashkë më parë dhe nuk mund t'i mendoja dot njërin pa tjetrin, kështu që ato erdhën shumë mirë për të na dhënë dy histori komplet të ndryshme me një të përbashkët, Plaza Suite, dhomën e hotelit në Plaza. Një vepër e veçantë, aktualiteti së cilës nuk mbet kurrë, e luajtur një teatr dhome për të qenë më pranë publikut dhe për të marrë nga emocionet e tyre, u realizua me sukses nga kasti aktorëve, të cilët me profesionalizmin e tyre treguan edhe një herë fuqinë e realitetit të kohës në të cilën jetojmë, sjell me veprat që ata na servirin. Për dashurim, me zërin e saj të ëmbël, Ergita Bahja ka zgjedhur t'i këndoj ndjenjën së bukur e sublime të dashuris. Për që furë si një shpirt që thëre. Ajo në albumin e saj të publikuar në datë 14 shkurt, si el gjithsej, 5 këngë të punuara me kujdes e shumë për kushtim. Për dashni, ato jemi najherë se di. Këngëtarja tregon se ku e ka gjetur frymëzimin dhe kush kanë qenë bashkëpunëtorët e saj në këtë rrugëtim. Duhet pyesim Gentin, Gent Meftaraj dhe Sebin, Sebastian Breçanin. Genti është marrë me produksionin, ndërsa Sebi me tekstet. S'mund ta besoj si u harua. Arsyen pse duaj ky album, si është pritur dhe komentet që ka marrë, Ergita i thot të gjitha në jo vetëm mod. Duaj për të falur njerëzve nota dashurie pa fund. Edhe mua mi për shumë dashuri. Është pritur shumë mirë. U ka dhënë dashni njerëzve. Plot dashni dhe njerëzit u ka dhënë dashni më brapsht. Inboxi ka qenë atë ditë në premierën e albumit, ka qenë full, ka qenë plot dhe nuk po më kujtohet një tani, por ka qenë pozitive. Së tuat kem pranë, si kur edhe një natë të jetë.
Teksa tregon për këngët, Ergita thot edhe se i është dashur shumë punë asaj dhe të gjithë grupit për të arritur në një rezultat të suksesshëm. Jam plot pes këngë, gjelozoj, pran, qop këne për dashnin dhe jena nda, të pesta këngët shfaqin emocione të ndryshme. Kemi këngën pran, e cila është nostalgjike, kemi këngën për dashnin që është perspektiv, kemi këngën gjelozoj, gjelozoj për çdo artist që vjen në studio. Dhe për çdo artist që gjen ti punon dhe u bën këngë. Kemi këngën Çapkëne që është shumë fani, është shumë e kërcyeshme. Kemi edhe këngën Jena nda që flet jena nda, jena ndar. Plot 3 muaj orë pa fund dhe kam shijuar pa mas. Kemi patur sigurisht debate. Po ne kemi të tani debate gja. Sigurisht Genti kërkon të nxjerrim më të mirën tek unë. Më mban orë të tëra derisa të marrja ato që do. Më shtrydh për të marrë më të mirën, kështu që debatet të janë gjithmonë. Ajo gjithashtu ka treguar më shumë edhe për sfidat e realizimit dhe diskutimet më të shpeshta gjatë punimit të albumit. Dhe pse pjesa më e madhe e teksteve është për nga Sebi, unë përsëri jam pjesë e ekipit dhe jap mendimin tim dhe diçka që nuk më pëlqen për shembull e them dhe sigurisht ndryshohet dhe bim në një konsensus. Nuk ka patur një këngë që e kam menduar që nuk më shkon. Ashtu si çdo artisti që Genti u qep kostumin e dur dhe mua më qep çdo herë kostumin e dur sepse e një range-in tim. Një zhgënjim e ka pasur, dhe këtë zgjedh ta thot, por nuk thot asnjë emër këngëtari kur bëhet fjalë për bashkëpunim ose miq të ngushtë. Jam zhgënjur sepse jam pa gjumë duke pritur një mesazh negativ, pasi në momentin që ka një mesazh negativ, atëherë ka filluar trafiku. Nuk është të ka një emër specifik. Për moment jemi fokusuar tek prodhimi i këngëve single, por pse jo, më të ardhmen një bashkëpunim me këdo. Unë kaloj shumë kohë në studio dhe nuk kam akoma një rreth shoqëror artistik. Shoqja ime më e ngushtë është studioja, kështu që pse jo më vonë do ta zgjerojmë rrethin artistik shoqëror. Për ta njohur më tepër Ergitën dhe për të kuptuar më shumë për lidhjen e saj me muzikën, ndjekim disa pyetje shkurt. Sukses kam patur gjitha këngët, por do të veçoja për dashnin. Më shumë se para, dua të fitoj zemrat e miliona shqiptarëve. Unë nuk kam limite. Bashkëpunimi më i suksesshëm me Vetat Ademin. Nuk do të specifikoj asnjë, sepse jam në fillimet e mia, jam në hapat e mia të para, duke krijuar një fanbase. Kështu që nuk ka klipi preferuar, kënga Lun, kënga e fundit, dhe sigurisht EP-ja për dashnin. Për dashnin, për dashnin. Këngët e mia nuk i këndoj në makinë. Kjo është e sigurt. Por këndoj këngën në Babaxhan. Projekti i radhës është një bashkëpunim me një këngëtar të gjeneratës së re, një këngëtar shumë suksesshëm. Jo, nuk e synoj, synoj tregun shqiptar. Unë nuk jam tip aventuriere, por nuk e di se çfarë mund bëj në ditën e vazhdim. Për momentin nuk kam bërë diçka të çmendur. Personi i zemrës, nëse më ndonte shumë mua, do më pranonte kështu siç jam, kështu që jo. Patjetër, ta të kem zë. Jam duke eksperimentuar gjitha zhanërat e muzikës. Do isha stomatologe, sepse jam duke studiuar për stomatologji, por më shumë e shoh veten si këngëtare, si një artistë se sa një stomatologe. Muzika është subjektive, por unë do ta gjej gjithmonë muzikën e bukur dhe aty ku njerëzit mendojnë se ajo nuk ekziston. Patjetër që familja. Të mbulohem me të mos një më vetëmi. A të malin shua je vite këti, më mungon e shumë o shpirt. Dhe ja tek shkuam në fund të juve të mode dhe për ditën e sotme. Në që jemi sërish, javën e arshme.